Mos harxoni energjit pa nevojshme, sepse edhe vapa është pak kështu si e padurueshme, por edhe na duhet shumë punë duke nisur nga sot, e duke vazhduar përgjatë gjithë gushtit, në mënyrë që të kemi një vjesh të ripërtërice për demokracinë, për llogaridhënien, për Shqipërinë, për trinë të saj. Dje, si që kisha bërë premtimin publik, dorëzova, si pas kushtetutës dhe afatit kushtetus, detyrën më të lartë në të shtetë atë të presidentit të Republikës. Përfundova mandatin e parë si president i Republikës Shqipërisë dhe në këtë mënyrë pata dhe eksperiencën e të provuarit të tre pozicioneve më të larta në këtë shtetë, të kryeministrit moshën 30 vjeçare, të kryetarit parlamentit dhe të presidentit. Dikush më pyeti nga këto të treja ku e ndjerë më mirë. Pa asnjë diskutim. Çdo ditë dhe çdo sekond në detyrën e presidentit të Republikës Shqipërisë. Dhe mezi pres të rikthehem, kuptohet, mas 25 vitesh, për të përmbushur mandatin e dytë si pas kushtetutës Republikës Shqipërisë. Dhe deri atere do të na duhet të gjithve të bëjmë shumë punë që Shqipëria të jetë një vend normal, që Shqipëria të ketë një qeverisje normale, që Shqipëria të gumëzhi nga energjia trinjve trejave dhe nga zërat e gëzuar të fëmijëve.